Kryeministri Berisha i përgjigjet Partisë Socialiste që e ka akuzuar se qeveria që ai drejton ka nxjerr vendin në shitje. Zoti Berisha shfrytëzoi një konferencë të organizuar nga investitorë të huaj në sektorin e energjisë hidrike për të treguar arsyet e privatizimeve të sektorëve strategjik nga ana e qeverisë që ai drejton. Sot në mëngjes lexoja në një artikull të një publicisti, Jodhaq Dashamirës, i cili numëronte fakte me të cilat donte të argumentonte se në Shqipëri gjithçka po kalon tek privati dhe se shteti po zhduket është e vërtet që ne do bëjmë gjithçka që shteti të jetë gjithnjë më i vogël. Është e vërtet që ne do bëjmë gjithçka që ju të jeni gjithnjë më të mëdhej, sepse unë besoj në atë parim, e kam lexuar për herë të parë te presidenti, ish presidenti i Shtetit Bashkuar Ronald Reagan. Ai thotë se parat në kontot e qytetarëve privatëve janë shumë herë më të vlefshme se në kontot e qeverisë. Zoti Berisha foli edhe për modelin e taksës progresive që ofron Partia Socialiste. Sipas tij, ky model nuk ndihmon investitorët e huaj. Ai garantoi se majoranca që ai drejton jo vetëm nuk do të rris taksat, por do të vijoj politikën e uljes së tyre. Në një kohë krize, kur në tërsi flasin për rritje taksash, ju këte nuk do mund të ndigjoni në njëherë nga kjo qeveri. Ne kemi sot sistemin fiskal ndër më të ultit në Europë. Ju garantoj se qeveria, ekipi saj, po mendon se si të vazhdoj uljen e tyre. Mëtej. Konferenca me temë Hydro Solution for Albania, organizua nga firma austriake Andritz Hydro, në të merrin pjesë 100 kompani të vogla nga vendi dhe bota.